okej, se jemi krejt fund pyetja fundit profesora, do duhet ja të tërheqë Lumir Abdixhiku. Edhe pse do duhet jepte? Po, tash, kjo është çështje morale, do më thonë, unë me konventina kësha dhonë tërheqje, tash ai nështë jep, nështë s'jep, problemi tina dhe problem... Pa i skallon, realisht. Edhe problemi i kryesisë edhe i këshillit drejtues të LDK-s, do më thonë të cilët a do të shkarkojnë apo jo. Po unë mendoj që nëse Lumiri shkarkohet, do të më shkarku komplet kryesia ti, sepse nuk është veç a e përgjes, nuk është ma pak përgjes as Gazmel Magjiri, as Lumnije Bajrami, as Hikmeti Bajrami, as të tjerë, do më thonë të gjithë, duhet edhe ai që del kryetari i ri me propozu listën e vetë, po më drejt për kryesi që është me statut LDK-s edhe me fillu nga para, tash, a do të mundet me gjithë njeriu në duhur LDK-ja, jo, nështë bana dhe malu se që ka bu dhe i tash, po të ke funit do të me provu. Diskutime tjera dhe analiza tjera. Mirë po problemi është që duhet me nëzirë standart, kur dështon, duhet me provu tjetën, se nështë ai tjetën ka me dështu edhe ma shumë se kërë. Ok, ata është me nashta ujna me politikë. Unë mendoj që Lumir Abdixhiku ndoshta i vdasë të me dërejtë që ma shumë se sa për rezultatin e LDK-s, që ka marrë në qafë këtë opozitën me blokadin që ka bu. E cila derivoj, mande me rezultatin që e morë tash me të zgjedhjet që ishte rezultati më i keq, ndoshta u kthyti Abdullahoti duke parafërsysh ato që duhen. Ndoshta për këto i vdasë me dërejtë, e unë mendoj që që nuk ishtë dasë me bo tash PDK, nuk ishtë dasë me dërejtë Bedri Hamza, se ishtë një mujtë patë të qeni kryetarë. S'ka nevoj. Se përsa që... Bedri Hamzës si kryetari i partisë. I ri, po. Janë votat... Aty jonë, edhe është për një mujtë që një mujtë më mandatë. Kjo të regojnë shumë që mos të kishtë qenë këtë fazë Bedri Hamza, PDK-ja ka pas me qenë shumë a keqë. E vërtet është. A i ka bashkuhu dhe PDK-n, për ka fillu një fafrim me brenda strukturës për me votu dhe me dalë zgjedhje. Brenda PDK-s e ka mbështetje më të madhe edhe sondazhet që është i treti preferuar për qytetarëve të Republikës së Kosovës. Po pra, e di që do dy parti kanë një shpas zgjedhjet edhe AK-ja dhe PDK-ja, nëse LDK-ja po. Nëse LDK-ja ja dërejtë që ky Abdixhiku sikur shko më fut proces tjetër zgjedhor, po i shohim që këto këtë partitë tradicionale do të futen në zgjedhjet ka pranvera, por edhe kjo mund tjetë një problem nëse e votojnë presidentin, se mundet më këthy ka vetja me votu presidentin, këtë që e propozon Kurti për me marrë me veten. Por pra mendoj që është gabim nëse e votojnë presidentin. Unë mendoj që duhet me shkun zgjedhje. Këta duhet me guxu pak ma shumë. Përfundove mendimin. Po. Po, unë mendoj që dërheqja, jo vetëm dërheqja e zotrit Abdixhiku. Po zotri Abdixhiku mo kur nuk do të më merr me politikë. Kur heq. Ato s'do të më po as në zyra. Hec bre, hec, zbana më duk, ajo është një person. Ai hec zbana më merr me politikë, absolutisht ju. Ato që tha zotri Muhaxheri, unë e pajtona plotësisht. Ajo është bllokuesi kryesor pse domethënë ish opozita nuk ka arrit me bë qeveri. Pastaj është bllokuesi edhe tjetër. Nuk ka qenë fleksibel absolutisht hiç as dialogus mes opozitës te rasti e votimit të zotit Konjuca. E sidomos ato kanë fajt të dyja partitë. Sa i përket zotrit Hamza, unë mendoj që zotri Hamza ka rujtë dikon një pjesë të elektoratit e PDK-s, mirë po zotri Hamza u dal ka dhënë deklarat ditën e zgjedhjeve, tha votoni Kandani. Do më thonë tha votoni Albin Kurti, nuk është problem. Gabim është ai. Ajo është gabim skandaloz. Qysh ti shkon, po strategjia lodh. Strategji mos të ngutë si këta une, se i marrë për vetë ata në thunë po thua, ti nuk i alternativa në regullë zotri. A do të me thonë në për alternativë ma të mirë se zotri Kurti, asë njerë nuk e ka thonë. Diasporës do të me thonë e kam alternativë ma të mirë se zotri Kurti. Se kam thonë këtë sanë. Unë e thashtë datë natë këto, natën e zgjedhjeve që zoti Abdixhiku me njëherë do t'jap tërheqje, jo vetëm ai, po i gjithë rrethi i tij i ngushtë brenda partisë, sepse o pa që fryma politike të cilën Abdixhiku e ka pru në LDK nuk është përqafu nga votuesit e LDK-s dhe në këtë formë është shumë mirë për ta që të lëshojnë rrugë për dika tjetër. Sa i përket partive të tjera, dikush e ka me statut me zgjedhje, dikush ka premtuar edhe më herët që do të largohet, kështu që po besoj që të gjithë nga pak kanë me fillu me lëshu rrugë për frymë të reja politike brenda partive. Besnik, shkort? Jo, thash
gjithmonë kur kërkojmë ndryshime, du të me qenë korrekt edhe me fakti që çdoj me pa dikon skenë, du të me pas parasysh edhe alternative, sepse partitë politike normalisht nuk e kanë shumë të lehtë për një periudhë kaq shkurt kohore me rikuperu krejt atë domin që e kanë bërë. Zotri Abdixhiku, jo, ç'thash gjithë fazë nëse e merr dikush, sepse kushdo që e merr LDK-n në këto rrethona, me njëherë ka më përballë me çështën e presidentit. Ti desh, ti du të me pas një pozicionim. Pozicionimi për çështën e presidentit mund të me vendos fatin tën politik, tarshëm. Do thonë, edhe nuk e vendos fatin tën personal, po flas e vendos fatin e partisë. Kështu që unë mendoj që LDK-ja do të analizoj shumë mirë situatën, po shihet që ka humbur besueshmëria, fakti që zotri Gashi reagon dhe thotë që jep kësi deklarata pa dalë zyrtare, shihet edhe uni dhe një lloj dëshire e individëve brenda aty që sa më shpejt me ndryshu situata brenda LDK-s, dhe unë mendoj që edhe këta janë shumë pjesëmarrës të fajit, zotri Gashi e shumë aktorë të tjerë, sepse nëse kishin pas angazhim, po besoj që nuk e kishin lënë LDK-n me ra në këtë gjendje që është sot. Edhe kushdo brenda LDK-s sot, që është pjesë e strukturave, edhe këta rrethi afërt i zotrit Abdixhikut, për edhe kandidatët e tjerë për deputetë dhe eksponentët që për një periudhë gjatë janë pjesë e kuvendit, domethënë kemi individ që 4-5 legislatura, domethënë janë pjesë e kuvendit të Kosovës, ata nuk janë më pak fajtor. Se kur ja don të mirën partisë, edhe zotri Veliu atje nuk del me kriju kësi lloj klime, po angazhohet për parti, edhe zotri Mustafa dhe secili tjetër, kur ti për një me i besën partisë tonde, edhe për një me dënë me po familjen tonë politike të ngrit, në qëfar dhe rrethonët i angazhohesh për ta. Pavarësisht i natit personal që mundesh me pas, nuk punën kundër. Qytetarët me dorëheqje, aty sa vështirë bëhet një strukturë Feks, edhe unë po them, sa vështirë është me ndërtu regullimin. Sidomos në politikën tonë. Zotri Abdixhiku ndoshta do ta bëjë dorëheqjen morale, edhe unë pres, po nuk është e thjeshtë me i largu krejt njerëzit brenda natës. Malë me thonë me një fjalë goje për themi. Me një fjalë goje për themi. Dorëheqje edhe kry. Që e kemi 2 kamermana me ndru sot, duhet një 12 ditë deri sa ti marrësh 2-3 e leje më me ndru krejt strukturën e partisë.